pse muri dhe kumbulla nuk shënojnë konservatorizmin dhe shoqërisë së kohës ose shoqërisë shqiptare përkundër idesë së lirisë të individit? Kjo për mendimin tim bën pjesë në kategorinë e pyetjeve të vështira, sepse ka aftësinë të ngatrojë. Pyetjen në fakt e kam formuluar unë kështu që të jap një ndihmë nxënësit, ta orientoj të paktën në një drejtim. Pra, vërtetoj që nuk është kjo, që nuk është konservatorizmi i kohës. Sepse zakonisht kjo pyetje formulohet në formën a shënojnë muri dhe kumbulla konservatorizmin dhe shoqërisë, formë që e lënë nxënësin përballë dy drejtimesh, është apo nuk është dhe duhet të përzgjedhë. Që të kthehemi tek pyetja. Jemi mësuar me klishen e kundështisë shkrimtarëve të viteve 30 përballë konservatorizmit të shoqërisë të prapambetur shqiptare, pavarësisht se kjo klishe i përket më tepër migjenit apo ndjekësve të tij dhe më pak koligjit. Dhe kjo klishe na gënjen të japim përgjigjen e gabuar. Po, shënon konservatorizmin e kohës. Ne të mundohemi të gjejmë argumente për këtë. Në fakt leci stepet përballë murit, stepet të kapërcej murin, jo se është përballë normave të një shoqërie konservatore të prapambetur, por sepse është i rritur. Njësoj do të stepe edhe po t'i thoshin Johnet ish përballë ndonjë muri në Angli, ose po t'i thoshin Jeanne të ndodhej përballë ndonjë muri tjetër në Francë. Rregullat dhe normat që një fëmijë as i di dhe as i interesojnë, kthehen pak nga pak ndërsa i rritet në normalitet, në mënyrë jetese. Pra nuk ka rëndësi lloji i shoqërisë konservatore apo e përparuar. Është diçka që ndodh pavarësisht kësaj, ose ndoshta pikërisht për shkak të shoqërizimit. Analizoni në tekstin e simbolit dhe antitezës që krijohet midis murit dhe jaseminit në të dyja kohët e rrëfimit. E pavarësisht se pyetja duket shumë e gjatë, unë e kategorizoj në pyetjet me vështirësi mesatare. Domethënë do një intuit normale për të kuptuar çfarë kërkon dhe dy tre njohuri krejtësisht elementare, bazë të teorive freudiane, në mod nuk kanë që shkruante Kolić. Domethënë që instinkti është baza e qenies njerëzore dhe pavarësisht se duke uritur ai mësohet ta kontrolloj atë, ai është gjithnjë aty i fshehur në nën vetë dijen e tij dhe përcakton shpesh sjelljet e tij. Po, duke që se jemi para provimit, pra, e kemi kaluar fazën e analizë dhe komentit koliqit, presupozohet që këto njohuri i kemi tashmë. E pra, puna e parë që duhet bëjmë është të veçojmë elementet kryesor nga gjithë pompoziteti i pyetjes, ato që un kam qejf të them fjalët kyçe. Duket qartë që elementet kryesorë janë muri dhe jasemini në dy kohët e rrëfimit. Pra, muri, jasemini dhe dy kohët e rrëfimit. Cilat janë dy kohët e rrëfimit? Koha kur leci ishte fëmijë dhe koha kur leci ishte i rritur. Po të shihni tekstin, muri tashmë është i nxim prej kohët me gërçele gjithkund të rame. Pra muri ka qenë i lyer me gërçele, i bardhë dikur i ka përcyeshëm. Ndërsa tashmë është i nxim prej kalimit të kohës, i veshur me lëmashk të bruzët, i rrahur për vite me radhë nga dielli e shiu. Siç e shihni, gjysmë e përgjigjes është që në pyetje, pengesat, skrupujt moral, normat. Kurse jasemini është i bardhë, i njom dhe pushton dashunisht murin. Jasemini është dëshira, instikti që vazhdon të mbetet i njëjtë, pavarësisht se leci është rritur. Instikti dhe dëshira që shtyn atë ta pushtoi murin, ta kapërcej murin. Kim parasysh teoritë freudiane. Marie si jam mai vogël si atëherë, dikur do sende mund i bajshëm, tash i është marrë me pak kush. Pse dikur mund t'i bënte? Çfarë nuk e ndalonte? Pse tani është marrë? Pse me pak kush? Pyetja është përsëritje e koncepteve që tashmë kemi parë në pyetjet e mëparshme. Thjesht do rregull, thjesht do kujdes për të përgjigjur çdo njerëz prej tyre. Pse dikur mund t'i bënte? Sepse dikur ishte fëmijë naiv. Çfarë nuk e ndalonte? Nuk e ndalonin normat, etika. Pse tani është marrë? Tashmë është turp që njeriu i rritur, i përgjegjshëm, i ndërgjegjshëm të mos kontrollojë dot instinktet e veta. Siç e thotë në tekst pak më tutje, me atë lakmi për pemë në gem që vetëm kalamajt e ushqejnë. Pse me pak kusht? Turp do t'i vi prej vetes nëse e ze veten në një veprim të tillë të pakontrolluar fëmijë, po sidomos nëse e shohin të tjerët që nuk përmbahet dot e sillet si fëmijë. Shpjegoni faktin që Leci kërkon të ikë me vrap kur dëgjon zërin e gruas në kopsht. Po të kemi parasysh situatën në këtë moment dhe kjo pyetje hyn në të thjeshtat. Situata është kjo. Leci ka kapërcyer si fëmijë i murit dhe ka hyrë si hajdut si dikur në kopshtin e huaj. Duke bërë veprimet që bënte dikur si fëmijë, ai po e përjeton fëmirin në këtë moment, është kthyer themi në fëmijë. Prandaj edhe kur dëgjon zërin e të zonjës të kopshtit, do të bëj atë që bën çdo fëmijë, të jam bath me vrap që të mos e zën. Pra do të sillet si fëmijë. Fjalia tjetër e sqaron më mirë këtë. Por i ra ndërmend se mirësisht e makalamaje se duhej disi me shpjegue prania e tij në atë vend. Pse plaka gëzohet kur sheh lecin të hyjë në kopsht dhe bën të kundërtën në asaj që duhet të bënte? E vërteta është që plaka, grua dikur, duhet i ketë bërtitur lecit fëmijë dhe ka ndjekur kush e di sa herë kur ky i hyn te fshehur azi në kopsht. Me siguri që e ka kallëzuar edhe tek dajat për këtë prapësi. Ndërsa tani, në vend që të bëj atë që do
të bëjë çdo njeri normal kur i hyn ai duti në shtëpi, bën të kundërt, e mirëpret. Sepse plaka kupton që leci nuk është ai duti vërtet, sepse plaka kupton që leci po përjeton fëmirin, është kthyer në fëmijë. Dhe kjo kthen edhe plakën atë kohë. Jo më kot i thotë më janë lecue vjet në 7 ka këtë shifshe. Kuptimi është më çlo dhe më kënaqë kur të pash ashtu si fëmijë, po nëse shtyhemi në një lexim më simbolik, kuptimi do të ishte mu lehtësuan vitet nga 7, i mikën vitet nga 7, u bëra mere, u ktheva pas në kohë. Dhe këtu vim tek eseja. Interpretoni zgjidhjen figurative të tregimit. Leci do të provojë kumbullat në pemë, por i japin ta i reçelin e bërë me to. Kumbullat e përpunuara, produkti natyrës plus eksperiencën jetësore. Në një faqe formati A4 me rreth 20 treshta që do të kemi në dispozicion për të shkruar esejin në tezën e provimit. E kuptoni që nuk ka shumë hapësirë për tu hallakatur. Pra duhetimi koncis dhe të saktë në ato që do të vendosim të themi. Kjo na detyron që paraprakisht të bëjmë një strukturë të shpejtë të mendimeve që do të shtjellojmë nëse. Atëherë vëmendjen maksimale që të kuptojmë temën e esejës, pra ç'na kërkon eseja. Të parën gjë që vëmë re është që eseja është interpretuese, pra na kërkon të interpretojmë. Çfarë të interpretojmë? Zgjidhjen figurative të tregimit, që leksi do të provojë kumbullat në pemë, por i japin ta i reçelin që është bërë me to. E dyta gjë që vëmë re është që zgjidhja na thon se është figurative, pra zgjidhja ose fakti që leksi do të provojë kumbullat në pemë, por i japin ta i reçelin, ka kuptim të figurshëm, pra ka një kuptim tjetër. Pikërisht këtë kuptimin tjetër na kërkohet që ta interpretojmë në këtë ese. Kur leksi kërkon të ngjitej majmuri dhe ta i kumbullat në pemë, ai kërkon të bëjë atë që bënte dikur si fëmijë, pra të kthehet edhe një herë në fëmijë. Por në vend që ta i kumbla, të japin të ajre qelën e konservuar. Nëse arrim deri në këtë pikë të arsyetimit, pak fantazina ndan nga konkluzioni se leci, apo njeri unë në përgjithsi, kërkon her të ripërjetoj fëmirin. Por rikëthimi i fëmiris është realisht i pamundur, dhe kjo rikëthim nuk mund të ndodhë veçse në trajta të tila të konservuara si që janë kujtimet. Këto mendime, nëse trajtojnë me kujdes në 2-3 paragraf, besoj janë të mjafta për nxjerrje një esej mjaft mirë.